Falenderoj gjithë kandidatët për bashkinë në Shqipëri dhe uroj suksese. Qazim Sejdinin. Falenderoj Qazim Sejdinin, Lalin Elbasanit që e ka marrë bashkinë Elbasanit me koncesion. Ardian Turku. Falenderoj Ardian Turkun që është bo kok Turku për bashkinë Elbasanit. Inshalla e tretha e vërteta. Kandidatët e fjerit. Falenderoj Engelejda Libejajn dhe Armando Subashin, do me thonë Ali Bej Subashin, që do bëjnë me qesh gjithë fjerakët, njëri si Elio, tjetëri si Stelio, sa portë kanë këto të dybre. Kandidatët e Kuksit. Falenderoj kandidatët e Kuksit që i shala i plëcojt numri votuzve, se gjyshma kuksionve janë Angli e gjyshma janë të ikë në autobuza. I shala nuk ikën e në kandidatët vetë para zgjedhjeve. Kandidati PS-s në Korç. Falenderoj Niko Peleshin. Dhe në sotiraq filon. Niko Peleshin. Është sotiraq filon. O, sotiraq me po Niko bre Niko, ho. Kandidati LSI-s në Lezhë. Falenderoj imzot Viktor Tushën që do me nejtë në bashkinë e Lezhës ma shumë se Skënderbeu në Kalane Krujës. E në ka ba be që do jetë përfaqësu si gjithë partive më Lezhë. Vëngjush Dako. Falenderoj Vëngjush Dakon që i ka ra shansi me pas për balë gridën. Lumë si ty gjysho, se nejtë ato e pa vetëm televizor. Grida Duma. Falenderoj Grida Dumën që mas imsoj noti në PD, do një kandidatë e mdurës. Se sa ka Grida Qerpikun, Vëngjushi është i gjatë vetë. Agron Duka. Falenderoj Agron Dukën që e kuptoj se Grida është ma e bukur se aji, për bashkinë e Durësi. Kandidatët e pas zgjedhur për të konkuruar. Falenderoj Pandi Majkën dhe Blendi Klosin që mas i kërvishtën gjithë biletat e Edi Ramës i qëlloj provoje për sëri. Halim Kosova. Falenderoj Lulzim Bashën. Në fakt, Lulzim Basha falenderon Halim Kosovën që e qiti prej sikletit mosë se së njote kush me danë. Erion Veliaj. Falenderoj Edi Ramën. Erion Veliaj nërë. Ore falenderoj Edi Ramën. Ore Erion Veliaj. Ore falenderoj Edi Ramën si qiti Erionin, se kush e qiste Erionin. Bamir Topi. Falenderoj Bamir Topin që këto zgjedhje ka desh me qenë vetëm vëzhgus. As kandidat as i gjo, do veç me pa. Nart Ndoka. Falenderoj Nart Ndokën që ka hap linë fugonash, PS, PD, PD, PS, vajtja ardhje. Edi Rama. Falenderoj Edi Ramën që boni si kur pyti deputetet në përzgjedhjen e kandidatve. Lulzim Basha. Falenderoj Lulzim Bashën që boni si kur i zgjodhi vetë kandidatet për kryetar bashkije. Ilir Meta. Falenderoj Zotin që shqyqyri Ilir Meta është në dietë, e në nuk ishte oreks e në s'mund haj më shumë se 15 bashkim vaktit. Falem derit!